Për shëndetje çuna goca, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it. Me që se ka hap komshia, pse mos ta hap edhe unë. Unë jam Gersa, this is my first video. Kam fol anglisht, kam kopju nga komshia, për zotin, sa unë s'marrë vesh. Unë s'di fare. Ndoshta disa për jush më njohin nga TikToku, më zavini shumë re aty, disa më shohin për herë të parë. Dhe shpresoj që të më Jo, të më ndiqni, po doni ndiqni. Shpresoj të pëlqejnë videot e mia ato që të hedh. Zakonisht unë tek TikToku hedh kështu video humori. Edhe këtu të hedh video humori, gjona të ndryshme kështu, gjona të kështu, a kuptote. Ta shofim, mo, ta shofim, ta shofim. Tu pa, tu bë. Çana bjeri jeta, pym t'i hedhim aty. Shifni gjithë kështu, shesht burrave. Kështu që dëshihemi sa më shpesh këtu në YouTube. Kalof shumë bukur. Gjën time të parë, normalisht s'ka si të ndodhi ndryshe, çantë më krapi kafe në lokal. Bidonin dhe thoja e dil këte nga parku se lokal, harxo lekt. Jam të shku tani, spota, dhe si sincerisht, seriozisht tani. Me këtë Peppa Pigun tim këtu jam të shku të blej ca rroba sepse pas ca ditësh, pas një dy jave paka shumë do ketë surpriza shumë të bukura këtu tek YouTube-i, do ta shikoni edhe vet. Hey, tashmë jam rrugës, në pas kam mbaruar dhe ujë makinës, me fshiqi të makinën që nga bërë para kjo onjeni, onjeni. Do me thënë. Ta kthejmë çikës kamrën që të bëjmë çikësi VIP, kështu të shikoni çik gjërnat te. E po gjepës kemi qa bëjmë. Këtu është rruga. Apo e shifë një arra fare. Më i divate, po ka syrë opë të divate, së shnevoja të komentosh dojë gjë. Mirë gjerë, sa okej, okay, këtë drejtë. Më shumë të drejtë, po janë, se si mirë një këshu si nga brënda, si tipë kocke. Prima donna, goca, kjo i ka nona, më përqen shumë. Ka gjëra vërtet interesante dhe të bukura. Sa të bukura këte. Ciao! Sa fine! Putemi pak të hamaja. Shofim, se më kanë thënë që ka roba interesante kjo. Por unë për vetën tim asë njërë s'kam blerë. Gjensët. Stop. Edhe këti. Kjo ishë nga rezeqa, pësë është për mua. Për sëri unë këtu se vëdale. Oh, që nga pantalona këtu. Okej, okej. Unë kam qef një palë gjinse që t'i jenë këshu të gjëra poshtë. E keni parasysh? E keni. Ashtu. Për fundim, u funduam duke bler rroba veç për kalamajnë. Gjithmonë, ndodhë kërë historikisht të kunë patër. Shkoj me blej diçka për vete edhe përfundoj që blej për kalamajt. Qen ka një super vap e pa par 30 grad dhe unë tani do shkoj të një dyqan tjetër si gjithmonë për fëmi. Dhe të kjo dyqani Pepko e ka emrin edhe këtu ka bluze nga 2,50 € për goca, unë tani sa po jam mora soles nga 10 € nga 7 €. Gjesa e vërtet një kokra budales. Sinqerisht, përfundimisht. Me qënë se nuk kemi as një gjë në shpi, ka një do iki në konat, do bim qik shpezën, edhe pas taj do shofim se qëfar do gëtuem për darkë. Kemi ardhë me sole me bërë qik shpezën, e? Së të le sole rehat. Kemi marrë qik spinaq.
po do gatim spinaq me ori, se s'kemi qa bim tjetër, banane, duke rrush të fat, sa prosciutto, të shofim. Të shofim ku s'ka do, 29, ok, 29, këtu. Ku është dheja? Sa rrezikshme kjo është. Sole! Shiko, shiko, shiko. Ku ishe ti, moj? Bono. Ok, mere një, dhe me një mamës, bravo. Dhe bëjmë cupcake me këto. Cupcake! Po. Atere, jemi këtu tek pestot që unë i kam fiksim. Kjo barila jo rustika. Kjo është nona, është shumë e mirë, adhuroj. Por unë kam të shpia, kështu që e tregova që nëse do një të merni, kjo është shumë e mirë, super. Ok. Gjithmonë marim të nga fundi, si gjithmonë. Shkëm të birrat. Birrat e burrit që ka fikse mjetë. Skuza, Sole. Në dy. Marim një foksi. Si mund të mungoj edhe këto haribot. Të zbirim të keqin. Këta more ti, okej. Në duhet prepsejmë, le që i ka. Majdanoze. Majdanoze, bëjmë qoftet. Se e harojmë. Bëjmë dhe një si kjo. O, sa me që është kjo dhe. E bëm shpezën, ma e dhe një sole. Unë sot jam gjithitën me 2 tasa salat. Sa një futëm me haribo. Pa sheqer. Nëse jam në dietë, nuk e jam fare në dietë. Nuk më hajë të ushqimi. Në kanë të mirë këto haribo. Atëherë, si që e thashe dhe atje, te Konadi, do bëj sot spinaq me qep dhe oris, si të më ndryshën e burani. Tani do gri që këto qepët. Ma e mënë mami im në e bënde gjithmone, po jo me spinaq, si spinaq i shumë rralë herë blijesh. U, si mi e bërë këtë frukët, ta mëmë se do të delet rrude. Në e bënde me lakrat egra, me këto lulkuqe, me lëpjeta. E grim qepën me mundime të mdhaja, si gjithmonë. E kemi fiksim jetë e këtë qepën. E vetë me gjë që nga bënd të qajmë pa rraur është qepa. Apo jo, jo, ka dhe gjëra tjera, ka dhe gjëra tjera. Dhe atë e nga perimet. Kemi vend lotë sielësin për të skushur. Dhe në këtë kohë do marrë si në agjën. Unë e dy këshu të vogla, se nuk e duat të fusë këshu njerë që i gri, i bët voglat vogla spinaq. I grim. Pasi të zinë që e pa di hedhin brënda dhe spinaqin, që të skuqet bashkë pak me qepër. Dhe unë du t'i hedhë dhe një ditë shka që e kam nga kopë shtivën. Dhe ta shikoni. Pasi qepa ime është gati në këtë loj gjëndje. Po e bëjt të ose këtë bëjt. Po bëjt në një gjëllë, në një shpike të re. O, gjerëza, ke thjesht spinaq me oris, më i gro. Nuk është se ke po bëjt në shkencë. Ti është thjesht spinaq me oris. Por, do të tregoj që ka ta ingredientin tim që e kam këtu të ek. E kam bje vedo me ta. Po. Okej, ku e lam e ku në mbeti. Do të tregojnë qikë, ui, sa rësirë këtu, a, okej. Qa kam bjellon këtu të shpia? Qa i thoni, qa i themi shqipne? Në në gjikë, menta. Menta i thonë këtu, nuk e di se qa i thonë shqipë, do t'i hedhe pak nga kjo. Sa aromë mi që ka,
ka lëshuar një super arom, po ç'të të them. O neni, o neni. Ajo menta i ka dhënë një arom fantastike. Këtë moment i hedh dhe një dorë orizon. Veç një dorë, se pastaj nuk. Edhe ta lëm të zjej. Mire, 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 bukuro. Se arova. Unë tani harova, në fakt i hodha pak krip, por nuk duhet i kisha hedhur krip sepse përdor këto datë star. Këto janë shumë të mira për dërshije spinaqit ose kur bën oriz, janë nona fare. Të di veç një sepse s'dua të rrezikoj, i hodha edhe pak krip. Pastaj më dali shlir. E nisa këtë videon e parë kështu pak nga dita ime sot. E sepse kam nisur në fillim se në mëngjes kam bërë një 40 minuta ushtrime. Gjithsesi, herë tjetër da bëjmë qikë më ndryshe, qikë më mirë, besoj. Sa ti marrin pak dorën. Video parë më valla. E tani do pyet shikëria, si ta bëj këtë, si ta hedh këtë, ku ta çoj këtë. Si ngjiten videot. Do t'ja një qikë truer në zaj, sa ta përmirsoj lali këtu. Gjela është gati, kjo është gjela ime. Ta shoqëroj me një copë bukë edhe një çik djathë. Ta përpëm si ka dalë njëherë kjo gjela. Wow. Ajo menta i ka dhe një shije spektakulare. Kjo ishte video ime parë dhe kjo ishte dita ime për sot. Shpresoj të ketë pëlqyer edhe t'jeni argëtuar. Duke më parë mua të bë budalliqet e mija, një ditë normale dhe me thënë, rishimi në videot e tjera.